Kryetari i Komunës së Gjilanit Lutfi Haziri, i shoqëruar nga drejtori i arsimit Nazim Gagica, ka vizituar sot shkollën fillore Nazim Hikmet në Dobërçan, ku është zotuar për mbështetje të vazhdueshme në infrastrukturë të këtij institucioni arsimor. Ne kemi filluar këtë gjysmëvjetor pas greves, tre javore. Vizitat kishna pole, bazojmë së në Dobërçan, me pa se si dhe në qëfar formës rifilu gjysmëvjetori i dytë dhe natërësh përputhemi me prioritetet për investime në infrastrukturë. Dobërçani është njëra prej fshatrave të banimeve në kujdesin e veçantë komunës. Bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, me qeverinë turke, respektivisht Agjencionin Turk për Zhvillim. Ne do të bëjmë gjithçka që ta plotësojmë infrastrukturën e shkollës në Dobërçan. Kjo shkollë ka dhënë nxënësit më të mirë në gara, sidomos shkenca natyrore, kimi, dhe një garë jashtëzakonisht fuqishme në nivel republikan dhe nivele më të larta kanë vënë sukseset veçanta, që tregon qartë për përkushtimin e madh që ka edhe drejtori edhe arsimtarët në mësim nxënje edhe në konkurrencë për fëmijët e kësaj shkolle. Kurse drejtori i shkollës fillore Nazim Hikmet, Fadil Shabani, ka falendëruar kryetarin Haziri për vizitën dhe mbështetjen e vazhdueshme, por kësaj radhe ai e pati një kërkesë për komunën. Më dha rasti që ti paraqes edhe kërkesat e mia para kryetarit komunës, se me të vërtetë kjo shkollë e meriton të ketë një palestër sportive, e cila i kompleton me një farë mënyre gjitha kushtet e një shkolle evropiane tjetër. Kështu që ne u bindëm vetëm me kryetarin dhe me drejtorin që e kemi tabelën e mesme me të cilën punojnë arsimtarët duke filluar prej ciklit klasor, lëndor e kështu me radhë, por kemi edhe kabinetin e informatikës i cili na mundson që të kryjmë shumë punë dhe t'ju afrojmë nxënësve kushtet që cilat i meritojnë ato nxënës. Edhe drejtori arsimit komunal, Nazim Gagica, tha se shkolla Nazim Hikmet është shembulli i mirë në për të gjitha fshatrat. Si shkollë model në për fshatra, natërishë si është kjo shkollë Nazim Hikmetit, përshëndes stafin, falenderoj dhe menagjmentin e shkollës për angazhim, dhe unë sot dhe poshë shfryzimin e plot të tabelës e menqur dhe trajnimin që i pojbon me nxënësit. Gjatë ditëve në vazhdim, kreu i Gjilanit do t'i vizitoj edhe shkolla tjera për të parë nga afër procesin mësimor.